përshëndetje shikues të nderuar. Në Bazilikën Shën Pietri në Vatikan, pas një meshe të madhe ku morën pjesë qindra mijëra qytetarë nga mbar bota, në atmosferë të madhërishme është bërë shëtrimi i humanistës shqiptare Nëna Tereze. Manifestimi është mbajtur nën patronatin e Papa Franciskut. Në evenimentin e shëtrimit ishin kryetar e prisë shqiptar nga Shqipëria, Kosova, si dhe vende të ndryshme të botës. Në sheshin Shën Pietri, krahas bashkëdhëtarëve kishte edhe drejtues asociacionesh kulturore humanitare nga Gjermania, Austria, Zvicra e tjera. Për më shumë, ju ftoj të ndiqni reportazhin e realizuar në Vatikan dhe në Rom. Besimtarët e krishterë në Gjermani dhe vendet tjera në Evropë janë njohur me kohë lidhur me ditën e shëtrimit të Nënës Tereze. Familja katolike shqiptare në Stuttgart organizoi shtektimin për pjesëmarrje në ceremoninë e shëtrimit të Nënës Tereze në Vatikan. Nga Stuttgarti janë nisur 55 shtektarë. Rrugëtimi i familjarëve me autobus ishte i mrekullueshëm. Kaluam shumë shpejt Stuttgartin, krahinën e Schwarzwaldit dhe arritëm në kufirin me Zvicër. Plot biseda lidhur me figurën e Nënës Tereze, ku morë me tematikë shqiptare, këngë popullore e folklorike, jehonte edhe qiftelia. Kështu na ata ishte vogël. Tani më djeli lëshon të reze nga kodrinat italiane. Në Vatikan, çdo gjë ishte e gatshme për të pritur shtektarët. Sheshi Shën Pietri në Vatikan në orë të hershme kishte nisur të mbushej me qindra mijëra qytetarë nga mbar bota. Me një atmosferë të madhërishme, pas meshës që e drejtoi Papa Francesku, është bërë shëtrimi i humanistës shqiptare Nëna Tereze. Shpallja e Nënë Terezës shëtore është bërë në sheshin Shën Pietri në Vatikan, ku ishin edhe personalitetet dhe udhëheqësit më të lartë të Shqipërisë dhe të Kosovës. E diela kishte mbledhur me mira njerëz nga mbar bota, të cilët ndoqën ceremoninë dhe momentin historik të kanonizimit të Kongje Bojagjiut apo Shën Terezës. Në evenimentin e shëtrimit ishin edhe prisë vetar nga Shqipëria, Kosova, si dhe vende të ndryshme të botës. Në sheshin Shën Pietri, krahas bashkëdhëtarëve, kishte edhe drejtues asociacionesh kulturore e humanitare nga Gjermania, Austria, Zvicra e vende tjera. Në fjalën e tij, Papa Francesku para qindra mijëra qytetarëve tha se Nëna Tereze Agnes Kongje Bojagjiu lindi në vitin 1910 në një familje shqiptare në Shkup. Rrugëtimin si morgesh, Nëna Tereze e nisi në kishën e Letnicës në Kosovë në moshën 17 vjeçare. 2 vjet më vonë udhëtoi drejt Indis.
Në vitin 1950, krijoi urdhërin e saj misionaret e bamirësis, i cili edhe sot udhëheq shtëpi për fëmijë të braktisur, njerëz të varfër dhe të sëmurë. Më pak se 2 vite pasi ndroi jetë ajo, për shkak të përhapjes së famës së shenjtërisë dhe hireve të nxjerra me ndërmjetësimin e saj, Papa John Paul II lejoi të hapej çështja e shenjtërimit. Me 20 dhjetor të vitit 2002, miratoi dekretin mbi virtytet heroike dhe mrekullitë e bëra me ndërmjetësinë e saj. Nana Tereze u lumnua në 19 tetor të vitit 2003. Me 17 dhjetor të vitit 2015, Papa Francesku ja njohu mrekullinë dhe nënshkroi dekretin për shenjtërimin e Nanës Tereze. Nana Tereze u shpall e shenjtë me 4 shtator të vitit 2016 në Bazilikën e Shën Pietrit në Vatikan. Në grupin e shtektarve, organizuan nga familia shqiptare katolike Shën Tereza me selinë në Stuttgart, morën pjesë edhe drejtuesit e qendrës kulturore shqiptare në Stuttgart. Dom Lushi, sot shqiptarët dhe kombet ndryshme kanë ardhur nga vendet ndryshme për të marrë pjesë në shenjtërimin e Nanës Tereze. Çfarë janë emocionet tuaja si autobiografi saj dhe për pjesëmarrjen aq të madhe të popullit që ka dashur humanizmin shqiptare? Këtu pikërisht në Romë ka filluar takimi im i parë dhe shoqërimi me te për 29 vite. Sa ishte në këtë jetë dhe në këtë botë, jo munduar të shoqëroj dhe viset e ndyshme të botës, e si do mos të kulumtoj rrëth saj, familjes Bojagjiu, familjes Zojës Nimtare në Prizren, familjes Zemës Krishtit në Shkup, rrethonave shoqërore, kulturore, fetare, se si ajo erdhi deri te bindja dhe përcaktimi për t'i kushtuar Zotit, mbi të gjitha letnica si pikë qendrore e jetës dhe përcaktimit të saj. Pastaj 18 vite tjera të kaluara si motër e Loretos, si mësimdhënëse, si drejtoresh, si profesoresh e shumë shkollave, dhe se fundi braktisja apo dalja prej motrave të Loretos me urdhrin e Zotit, ti duhet të dalsh prej motrave të Loretos që ti ndihmosh të varfurit të botës. Dhe këtu është një avantur e mrekullueshme e Zotit në përmes Nanës Tereze, e cila dëshërën t'ja dëshmoj botës se Zoti kujdeset për gjithë, e sidomos për ata që janë në skamje, në varfëri, të varfëri ndër më të varfër, ata që janë në buzë të vdekjes, të gërburrit, me një fjalë, ata që askush nuk i do. Nana Tereze me humorin e saj thoshte vetëm Zoti i do njerëz të tanë, prandaj s'kemi konkurencë, askush nuk na i merr. Ata janë tantë dhe do të jesin gjithmonë me ne dhe ne me ta deri në ëmshëm. Jeta dhe vepra e Nanës Tereze është një mrekulli e ditëve tona, jo vetëm për Kishën Katolike, jo vetëm për të krishterët, por edhe për botën mbarë. Se çka ka ndërmarrë Nana Tereze deri me sot në historinë e njerëzimit s'ka ndërmarrë askush. Mbrojtja e jetës, kudo që jeta është rrezik, aty duhet të jemi ne, dhe mbrojtja e dashurisë. Pa dashuri dhe flijim, jeta s'ka kuptim, dhe vetëm dashuria do të shpejtojnë. Prandaj sot është festa e nanës, festa e jetës, festa e dashurisë, festa e universalizmit botëror. Të gëzohemi dhe të festojmë edhe ne së bashku me mbar botën. Sot është një ditë e madhe krenarie dhe nderi për gjithë njerëzimin, po posaçërisht për ne si shqiptarë. Ishte shenjtërimi i Nanës Tereze, nanës tonë, e cila është simbolike nënave tona, jo rastisht e përzgjedhura e Zotit. Mram dhe sot Roma dhe Vatikani flisnin shqip, këndonin shqip dhe luteshin shqip. Shfrytëzoj rastin që edhe presidenti Trugova t'juroj shenjtërimin në Nanës Tereze, të aq shumë e donte dhe aq shumë e dëshironte një gjë të tillë që fatkeqësisht nuk e mbrini. E kam një kënaqësi të veçantë sepse pikërisht punëtorët e mi dhe shoqata është në mision e kësaj bie që 27 vite. Prandaj ne kemi pas emocionet e ona.
ku është shëtimi sa sepse me kë duhet të dëshmojmë botën se një bie jonë shqiptare është të jetë e madhe. Ne jemi një popull i vogël numerikisht, por kemi një shumë të mëdhaj. Shpresoj se në këtë ditë dashuria do të mbizotrojë në botë dhe populli do të jetë i lumtur që ka një shajt. Ne posaçesh një shqiptar dhe po shpresoj se populli do të kënaqen në misionin e saj dhe në punën tonë të përditshme. Pra ne si shoqat dhe matutje do të arrijmë me krenari misionin e saj dhe do të zbatojmë në praktikë. Zonja Shalja, çfarë emocione shkeni sot me që po marrin pjesë në ceremoninë e shëndrimit të nëntë e Jezus? Jemi natyre shumë të emocionuar, si femër shqiptare, në gëzonë shumë që jemi prezent këtu, sepse nëna Terezi sakrifikoj të rjetin e saj, për të shyrë të varfurit, për të dhënë vullnet njerëzve që janë në huajtje, dhe pa tjetër që jemi shumë të emocionuar për këtë ditë, është nderë dhe knaci për ne që jemi sot, edhe në gëzonë fakti që jo vetëm ne shqiptare që jemi prezent këtu, e qmojnë veprën e nënë Terezës, por shifët që janë fjuhën nga tërë vulta, cilët e vlerësojnë ka të shumë veprën e sajë. Petrit Hasani nga Kosova. Natyrisht sot është një ditë e jashtëzakonshme, për shkak se e urojmë, e gëzojmë, e festojmë shëtrimin e nënës Tereze. Për gjithë botën e mbarë është një gëzim, por posaçërisht për popullin tonë është një ditë e jashtëzakonshme, një ditë e veçantë. Unë jam Bud Dedaj, vim nga Kosova. Natyrisht është krenari për gjithë shqiptarët, por në mbarë botën që sot është bërë shëtrimi nënë Terezës, një bishë shqiptare e cila botës i dha vlerën matë modhe që i mungon njerëzimit vlerën e dashurisë. Ndo shta pikësht në këto të burua që janë në botë, ku dhuna, mandej e keqja, gjithë dhjim e te për përhapën, është ditë e modhe që ta rikujtojmë se me qka kjo e pushtoj botën, me dashurinë. Duhet i këthejmë njëri tjetët dhe së ta shpëndojmë këtë vlerë, të kuptojmë se e armja i takon vetëm respekt dhe dashurisë mes vetit. Jemi shumë krenarë që kjo bërëna është bërë shëjtërish, sigurisht emocionet janë të mëdha, që nuk besoj se ndonjë herë do të përsëritet një gjëmati për popullin shqiptar që do të kemi ndonjë shëjtër, apo shëjtërish, për ndaj shumë me fakt që e përjetum këtë ditë sotit. Po më më thonë se gjdo shqiptar i cili ka qenë sot në Vatikan dhe gjdo shqiptar në truet etnike dhe në diaspor i cili ka shëqu se televizionin, është krenar që është shqiptar. Arsia se jena krenar në bëri vepra madhështore në nënës Tereze dhe shëtrimi i saj sot nga Papa Francesco. Qa mision është këtë pasë në atë moment? Po në atë moment, kur është bërë shëtrimi, ne gjithë shqiptarët kene pas emocione shumë të larta, me aplauza, me këngë duke kënduar në nënës Tereze, e kena shprejat emocionin të në mirë, po emocione të në të mbrëndshme endë nuk kena mujtë me i shfaqë, të manë, këtu i realizojme me siguri masë ndëjë. Zotëri Karica, kështë e vërësërsi të organizoni i grupin e shqiptarën nga shqiptarën? Po tashmo, familia shqiptarën në Shtutgart ka një tradicion dhe organizime të në, këtu edhe mrena në Shtutgart që i organizojmë, e ka një tradicion të veçanë. Nuk është punë e sotit, po është punë mbi 30 vjeqare. Po kësa e ere nuk ishte as pak vështirë, sepse kena një grupë shumë kompakt, edhe falinderit edhe për televizionit që nga ka përcjel në këtë grupë, ka marë shumë ku për një, edhe gjdo gjenë dhe i me tani ka shkuar në regull, edhe besaj se edhe këthimi në Shtutgart dhe tjetë shumë në regull. Për mu ka qenë një qasë shumë i mirë, shumë i lumëtën, jo veqone, po besoj që gjithë shqiptarët e ka një vetën krenarë sot me shëtnimin e nënës Tereze. Besoj që kjo është për ne diqka shumë e madhe, ka vlerë shumë të madhe, sepse nëna Tereze dijet ka qenë është nëna jo veqë shqiptarë, po nëna e mbarë botës. Po emni nënës Tereze ka sjellë edhe në të kalunën Kosovës shumë gjana, besoj që në të ardhme do t'i sjellë edhe ma tepër, për shka du t'i siel ma tepër nuk e di, mirë po besoj dhe mendoj që shqiptarë du t'krenohen me emni nënës Tereze, ku do që jenë.
A kanë shumë mallje madhe, jemi kanë shumë të kënaqur, a kanë shumë një pritjes për mua, personalisht e mirë, shpirtnisht a kanë diçka fantastike edhe kanë shumë ditë e bukur në jetën time që kam pritur nëse në Rom. A keni patur më parë një hëri për nënën Tereze? Gjithmonë. Çka keni ditur për të? Personaliteti i saj ka qenë shumë interesant për mua edhe gjithmonë e kam përcjell jetën e saj. Ishte një ndjenjë e veçantë kur një shqiptare, siç ishte në Tereze, një shqiptare e madhe, shëndetërohet. Këto gjëra nuk ndodhin çdo ditë. Këto gjëra ndodhin tuaj në herë në 500 vjet të shëndetërohet. Dhe kemi ndjerin që sot është shëndetëruar një shqiptare e madhe, siç ishte në Tereze. Por mund të them se ka qenë një ditë e posaçme për jetën time, kur një rregulltare e gjaku ton, nëna Tereze, sot nga Papa Francesku, shpallet e shejtë. Jeta e saj ka qenë më të vërtet e shejtë, sepse edhe vepra saj ka qenë e shejtë. Me ato duar të saja, me fjalët e saja, ajo ka vepru shumë posaçe për të varfërit. Dita e sotme, besoj se është një ditë posaçe për mbar popullin shqiptar, kudo që jetojnë. Sepse një bie jona arriti që të shëjtërohet. Dhe kjo ditë është një ditë madhështore për ne, sepse unë si rregulltare, mund thamë se nëna Tereze ka qenë për mu një pasqyrë e mire jetës rregulltare. Dhe dëshiroj që ndërmjetësia nënës Tereze të na përcjell të gjithëve, posaçë dhe rregulltartë, të cilët jemi në gjurmave të saja, ta përcjell mbar popullin tonë shqiptar, të ndërmjetëson tek Zoti, e ne, si bitë e saj, të rrim besnik asaj dhe veprës e saj.